të posedosh një makinë të epokës, nëse e do vërtet flasim, dhe nëse nuk është se e blen për faktin se mundesh, ose ke nevojë për një hobi, pra nëse ti me të vërtet pëlqen një makinë me karakter, duhet të heqësh dorë nga shumë komoditete të zakonshme, një makinë normale ditëve të sotme. Siç është tepër e zhurshme, jashtëzakonisht shumë e zhurshme, për faktin se është e madhe, aerodinamika është zero, por ngjon dhe ajrin që përplaset në makinë, është pak e bezishme, nuk ke ato komoditete i makine normale që kur hap derën 21 lëmë lajmërim, ose ke kondicionerin, do të hapish thjesht në xham, ta përdorësh, etj janë disa gjëra që neve që e duam më të vërtet këtë makinë nuk na bie në sy. Janë makina me karakter dhe i pranojmë edhe defektet, i pranojmë gjithçka për atë kënaqësi që na jep. Sot po shkojmë në Tiranë për një orë arrim, do marrim veshjen e sipërme, do ta veshim që atje dhe do të provojmë kthimin, çfarë ndryshimi do ketë. Vazhdoni më ndiqni për të parë rezultatin. Flasim për shpejtësinë e kësaj makine. Nuk mund të them që kjo është një makinë nga daltë, siç mund mendoj dikush si një kërmiell. Një mesatare 80-90 km/h për atë kohë kur rrugët ishin shumë të kufizuara se janë sot. Ishte perfekte. Dakord, do marrim më tepër kohë për të çuar në destinacion ndryshe nga makinat e viteve të sotshme. Pa ajo që më mbrapa është kënaqësia e udhëtimit me një makinë të tillë me karakter, një makinë që mban një histori dhe është bërë pjesë e familjes, mënyrë jetese tani për ne. Atëherë, arritëm në Basan, udhëtimi shkoi me sukses, asnjë lloj problemi, dhe ja ku surpriza, më mirë se ta shpresoja. Kjo është një material shumë i fortë, shumë viskos, ndryshe nga kjo gjëja që mor makina, që nuk është fare alumin, po duket si plasmas sipër dhe mbrapa mungon letra. Shikoj pa çfarë mrekullie, 25 mm, e rënd, e fortë, e veshur me një stres jashtëzakonisht shumë të fortë, nuk e di nëse mundem ta heq tani. Nuk mundem. Ja, nuk mundem ta heq, gjithsesi. Alumini është sipër, alumin, vërtet alumin. Është shumë i trashë, e rënd, është më mirë, 10 herë më mirë se ajo që shpresoja. Hajde shohim si do dali tani.
Atëherë ky është përfundimi, jo përfundimi plot. Tani fillon puna për ta shtypur me rul të gjitha që mos ketë asnjë xhep ajri. Ngjitja është e fortë, është shumë e mirë. Do kisha preferuar ta kisha marrë alumin si kjo e para, më fleksibël në punim. Kjo është pak më e vështirë. Por gjithsesi, kjo është përfundimi. Unë do vendos, nuk është shumë estetike kjo material domethënë. Ky këtu, do kisha preferuar si ky më mirë. Pra ju komandoj merrni këtë. Ky është shumë i sertë, është si radiografia në formë aluminia. Gjithsesi, kjo do vishet me kompensat fiber, nuk do dallohet. Dyshimi është i madh. Mendoj që ja vleti një shpenzim. Shpenzi ja musha menja dhe grua se ja vlente. Se ngele duke prish lek thot. Po është vetëm një punë që kam bërë tani, që është saktë dhe përfunduar, që nuk do kthehem më mbrapa. Pra, izolimi sipër është tamam aty ku duhet. Nesër çmontoj edhe këto. Edhe do bëj testin në rrugë sa decibel ka ulur. 80-85 decibel ishte me 100 km/h. Autostradën Elbasan Durrës pa këto. Shohim nesër sa ndryshim do ketë.